i ftuari në rrëfimin e sotëm është njëri i veçantë këtu në Shkodër, nga malësia e madhe. Ai është qytetar nderi në komunën Rrethin, Gryemir, Shkrel, është mirënjohja prefekturës Shkodrës, është nderi Federatës Sëmundjes, autor i disa librave. Ai quhet Ilmi Kurti. Mirëserdhe. Mirëmirë se u gjeta. Cila është gjeneza e familjes Kurti? Gjeneza, unë jam përkushtuar historisë për 20 vitesh, historisë familjes teme dhe të vendlinjes teme dhe malësisë molle. Dhe ai është një testament i cili e ka lënë profesor doktor Gjershlaku, që na tregon lidhjet që kena midis muslimanëve katolikëve të malësisë molle. Jeni shkuar deri tani për organizimin e 8 kupave të sportit, duke filluar me Qazim Tervishin në 97-ën e duke përfunduar në 2013-ën me Esat Rakiqin, ku kanë marrë pjesë mbi 4000 vet. Unë jam një qytetar i Shkodrës i cili dëshiroj në vazhdimsi të kontriboj për qytetin tëm, për fëmijët. Sidomos kam dashni të arsyeshme për fëmijët, si të më japin energji për ditë, bëhem në vend më plak, marrë energji për të në dhe frëmëzohen për me bëhë që anë dhe matë mira. Në periullën kur unë kam fillu me aktivizu fëmit, ka qenë koha ma e vështirë e qyteti Shkodrës vitin 97, ku kam organizu për herë parë kupën Qazim Tervishi, dhe aja ka qenë kupa ma e bukur, nështë edhe ishtë nga që ishte e para, kujtimi ma e bukur e kam bëhë në Veliboj, në plashë. Pastaj kam bëhë shumë kupa tjera, sepse unë kam një ekip sportit të komunës Rrethinave që quhet Dirmia Shkodrane, të cilën e sponsorizoj për 20 vjeç. Ke lindur në Kastrat, të malësisë së madhe me një gusht 63-shit, fëminin deri të shkollë e mesme në Gryemir. Si ka ndikuar kjo në edukimin tënd fizik dhe mendor? Kam pas fatin, se nuk është merite e me që kam linë Kastrat e jam malësor, është merit e prejnë vetëmi, parahës vetëmi, por kam pasë fatin me linë në një vend mrekullueshëm se që është Alijet e Kastratit, edhe kam pasë fatin e dytë edhe më të mallë më rritë në një vend si që është Gryemira, një vend i shajtë, një vend i jashtë zakonshëm e njërës të mrekullueshëm, ku aty kam pasë, kam marrë gjithë shka i duhet një njëriut për me kënë njëri normal. Për arsye politike, nuk vazhdove shkollën e lartë. Pse? Sepse mentaliteti gjyshit tim ishte i tillë që me i marrë nuset e djemve prej familjeve më të mira. Dije që regjimi e koha diktaturës i goditi familjet më të mira, një nërë të u përshni dhe familja jonë, sepse agja jem, vlaj babës me cilin baba së dokur prej ti, kishte motrën e Arif Shabarit, që dikur ishte eksponent i partijës punës për u këthyë nërmik. Edhe ne u konsideroshim, nga që jetonim bashkë, u konsideroshim si fëmijar miqë, pa basi që. Fajshëm pa faj. Në 2011-ën keni mbaruar Fakultetin e Shkencave Sociale, Dega Sociologji. Me shpresën se dhe unë si gjithë tjertë, moshatarët e mi, shokët e mi të minis, të cilët i kam, jam rritë me ta, edhe nivelli jam me ta di që shfarë nivelli i kam pas, edhe unë mendova që një ditë do të punoj edhe në shtetë, do të kontribuoj edhe në zyrat e shtetit, dhe hira marova këtë fakultet për cilin së më ka shërbija se që. Nuk keni punësuar asiherë në shtetë? Asiherë, për 25 vjetë, unë këpunoj vetëm privatisht me vëllezërit e mi, në biznesin tëmë, asi që atjetër. Këtu është fotografi artisti? Në është, për artist nuk mund të aqë i vedin, për në rrugën e artistave jam, kam aja fotografi, është një fotografi të cilën unë kam marrë pjesë në një film, i cili e falënëraj, të gjithë mes të e mi që më kanë angazhu. Ky filmi ka mbaruar gjirime dhe shgati për të shfaqur? Filmi ka mbaru si gjirimet, po unë nuk mund të them që është gati, po sepse i dëshkojnë në festival. Është një film që si pas regjizorve dhe aktorve që kam një gjuhën atë, atë ishin aktor spanjol, francez, roman, italian, figura për sëndet e shumë loja, të cilet ata me ndoshin që ky film dhe të marrë shumë malë. Edhe unë kam një eksperiencë jashtë zakonshme, një kënaqësi jashtë zakonshme jeste. Ju s'keni mbaruar për artet?
Jo, normalisht, këtë kam pasion ilë, tje, këtë më kolonë zotë i këtë dhënti, pas këm fasil asë një loj lidhet me kinematografin. Këtë hënë dë prende mi, që nga mashta e dejec, aja fotografi fletë gjithë shka s'ka nevoj për komendë. Prend të cilët nuk besoj si mund të ketë pas një kopje ma të përkryme se këta. Këtë rriten 5.000 me djerës bollit edhe plesnija ty në kje shetë. Deshti Zodit, falenori Zodit që i jetunin dhe vitet bukrën dhe bagasi edhe të dyshet i të botën me në. Morën respektin maksimal të tonën edhe jemi bine se u kom shumë bërsh. Për më vërsisht e kom bërë qësë shka për ta. Këtu është me falneru bashkëshorën teme, e cila më ka dashti, është zakonisht shumë babin, ka bëhë gjithë shka për dhe, po dhe baba ka kënë një njeri i malë dhe ka dashti fëmijën e vetë. Është një lidhje veçantë, se ju jeni besimit musliman, jo të shoqë është katolike, si u bashkuat? Unë e pashmë për që e vajza, ju drejtova familjes teme, ishin dhe akord, familje e më drejtoj familje soja, kom marrë si gjithë bota me shkusi. Rasti veçantë, po, nga kishim një huje shumë thella familjare, me disdi i palve dhe ma ka mënë pasi gjithë këndërshtimit. Baba prapë me kunatën teme, këto janë, nuk e di, unë mund thëmë ashtë edhe merit e basë, po, këto kunatë janë veçantë, këto gratë, këna pasë fatin e mire me ta. Këna bëj jetë pa të lashe, pa jetë shkërqishme. Nana, ajo që i jam shumë bërshë, kësa i kam bërshët mëra, sepse unë kam kërë një fëmi veçanë, egoist, që i kam anë mua baba, ma shumë se nga nana, kësa i kam bërshët më. O të dashme e dashë ma shumë se kam dashë, me pa ma shumë për dhe. Por si ka më mu dashë një, sepse ne ishim shumë vlezen, edhe vlezet e mi e kanë respektu shumë. Për allon, kam të regu vlerë atjerë zakoshme, ka shisaj. Nuk e kam minimumi se kam të rasu kur. Edhe që është kryesoria, në momentit e fështira tjesaj, kur aja u smu për vdekje, unë i kam nej ditë natë të krytë. Ditë ma shtira saj. Aja ka shku me sa e mërë plët, sepse ka lanë fmi, me të vërdet fmi të kumë, dhe jam mirë një shumë. Shkoj shpesht e borri, që oqe. Mund të mësë fa besojnë kush pa unë, po mësë fa shku i herë në tre ditë e vorë i brendve, unë një jenë bashkë, më ujnë shumë. Zakonisht, fëmijët në gjithë botën bëjnë nga nëna. Pse kjo përplasje me nënën të ndë? Aps, nuk kam pas kur një teme përplasje, po. Unë i kam kënë fëmijë egoistë të thëkse i dhe i herë, kam kënë fëmijë i qëdiqëm, unë kam kërku gjithë muën me kënë qëndërve menjes. Nona ishte, nonën e ka bo nonë vlaj i malë, fëmija i parë, edhe që gjithë njëri njëtë fëmijën e parë e dënë matë fortin. Edhe nona i kishte nërtu raporte në është ta matë mirë, a i vlaj e më është ma inteligentë se onë, është matë djali mirë se onë. Edhe i duke si e kishtë rarë nansin pikat e vete atë dohet e fërt, ju afru shumë. Unë s'kam shi kur një të e me shpinë, vlej malë e vlejzit tjeri ka një mujë nansi vajza, një si djemë. Edhe unë kam gjithë vetin të baba, babin e kam pas shakonshtë. Po, kur po martu, nana baba shumë t'lumë të në të tjeshtë shakonshtëm, me një nusët mërëgurushme të cilë si shprejë me një ojë thellë. Për respektin që ka të regu për dëprende e mi. Ashtë një gruve qëndë. Këtu jam me haqën teme dhe me bashkëshorën teme. Njëri u purri mëj mirë që i kom jofë njëtën teme. Njëri u mëj zhuar, njëri u ma humane, ma zemër barë. Burri mëj meqëm, burri që i ka pas gjitha pushtetet, në qysh në boshën 17 që i ka marrë pjesë luftet, dhe që i ka mëllësyt, ka gëzuë dhe gëzën respektin e gjithë malësis modhe. Ashtë njëriu që të cilit unë i shkoj shpesht e vorri edhe djekëm qënë e vorri ti edhe prap derdhe i letë edhe pse ka 12 vjetë që është do. E dufërt. Më nga në shumë. Këtu jem e vlezërit. Nejnë e pësë vlezën, s'këne pasë modër, po gjënë më të shtrejt në botë këne harmoninë e dashninë mes njën e tjetërit, për cilin merit jashtë zakonshme ka nana dhe baba. Po si dhe mas nana. E baba, një burë shumë punëtor, shumë punëtor, shumë i sinqerë, shumë i nërë, shumë. Baba gjenë burë, ja kishte lanë nansë
pothuajse pushtetin e edukimit të fëmijëve dor. Nëna ime, jese ka ka nëna ime, pa e njojnë, ka njofta në malësia më dhe si një grupë zëvej. Si një grupë që ka të regu vlerë atjerë së koshme. Asë se ke kuftu kur ko, asë kur s'ka, kur ko halë, asë kur s'ka halë, edhe ka kënë gjithë mojnë një lej. Êshtë legenda e një kalaje që është mbi të qytetë Rozafës, kur tre vlezën duhet të bënin diçka që kalaja mos të ndërtoheshe ditën e të pritshë natën. Kjo legend është e besës apo e mos besës? Kjo është jo vetëm që është e besës, por që është që ja, ne që besojme në Zotën fe, të gjitha feja këtë ligë, ka kurban Krishtin, feja mislimane, ka kurban Muhamedi, ka pa ku djallin e vetë kurban. Asë një gjoj nuk bëhet pa kurban e pa gjak, edhe që gjitha gjoj që i bëhet me gjak, që ku derdhe gjak, ka gjithë shka manë, ka besë, por një ka gjithë shka. Por, kja është në sajës e Serbisë, e shkjeva në misve tonë tjetër, të cilët unë kam bëha një artikull, e kam shkruar edhe në liber këtë rallë, e shumë e shpjegu me hëllësisht, por kam bëha edhe një artikull në gazetë që ka bëtu gazeta Vlora, që unë e shpjegoj krejtësisht, të janë sajesa, sepse nuk janë vërteta. E shajnë të familje eme. Këto jam një babi ideal, i shumë i lunë të në shumë i këzumë, edhe kam një familje që zbesoj se mund më kongëroj kësh. Ki lindur dy fëmijë, një angjëll dhe një angjëlle. Ne malësorë, unë jam malësorë dhe jam pak radikal, jam pak malësorë, pa mu më kothy këtë mentalitet vajzë. Vajzën e kam pikë do pjecë, e du më shumë se gjithë shka një jetë. Peshën sa tonë gjithë shka që kam një jetë, më peshën vajzë. Më ka në rrugë dherim se të jam shumë i lundër me të. Si ka qënë fëminia e Smeraldës dhe Izmirit? Janë rritë në kushtë e super luksit. Kusë të banë mëne, pat me fatin e malë, të linë në kohën e duar, në kohën kur unë isha shumë në gjallë e tjera ekonomike. Izmiri në motor, së bashko me motor? Izmiri në motor, Izmiri kur ka marrë patentën, ka marrë 100%, 100 pikë, sepse ja ka mësu motorin e makinën që ishtë 8 djeqë. Esmeralda është një fëmi tipik malësore, e që diqme si ka të gjitha cilësit e mija dhe të familjes teme. Aja jetën me Shkodrën e me malësinë më dhe në zemër. Qëtë se këtë sahër komunikaj me te, aja dënë me pasi informacionet më baja. Dhe sot e kuptohet që ti pse je fans i Barcelonës, që arriti të fitoj minutën e dytë shtesë në ndeshjen derbi me Realin. Për këtë? Kë është, kë i më ka gjohë mu, më dinë, si i thujnë, s'ka ka shkën, ndardhën e ndardhën. Unë jam të fëzit shmenën i Barcelonës, i Milanit e i Laznis, në bashkojnë gjyrat, në bashkojnë gjithë shka me ta. Edhe këm ka qa mu, është kompjuter, është njeri i veçan për sportin, tin gjithë shka për sportin si t'ishte gazetar. Një kujtim nga zonja e Hekurt e Shkodrës? Respekti është zakonëshën për këtë. Kja ka majtë qëndërim shumë fisnik e bërnor, unë Josefinën e kam mige në distancë, por atë janë ashtë kujtimi bukur kur fëmijët e mi, ajo i donë të fëmijët e mi shumë. Kam pas mardhënje shkëllqishme, familjare me të. Dhe sot ku ndodhen fëmijët? Kja është arkitekte, ndodhet në Itali, po nën edhe vazhden studimet prapë. Është një gjeni, një gjeni e madhe. Ndërsa Izmiri? Izmiri po nën margjën e vetë në biznes, sepse ne kena disa bizneset e sociale, por vazhden shkullën për mjekësi. Jam i lundër shumë, është fenomen, është fëmi që din gjashtë gjutë huja dhe që dija ma më dhe bosë, ku amësiu gjuhën sërbisht për i shkollëve të shkollës. Kishte një amanet për të bërë mjek? Jo, a kërëtë, ku e gjendë i këtë mërësatë, ma gjithë i pikën e doptë. A i kishte dhanë fjale në gjyshit vetë që unë dhe të jam mjeku jetë doktorit, dhe një ditë bëgër gjyshi e lave, a i shkollën për vazhdanë. Dhe të bëhet mjeku i babës. Kjo është një fotografi në qytetin e Udës, një kujtimi rrahu. Në aty poshtë asaj urë, ndodhet një lëmë, në një lëmë tip liçani, nuk di se më e përshkru, por si mas që thojnë ata shkencëtarët e njerëzit aty, ka një lloj peshkut, tip krapit, por nuk ka krap, që i ka lënë për masat dhe në 60 kg bëhet. Në e në nëllë me pasi si kuriozitetin më të malë këna pa dhe foto. Nipi jemë.
gruja me më njipin të djallë me vlajtë që fatkesi është njipa. Në moshën 2 vjeqë, edhe sëtë dhe t'ishte 15 vjeqë. Vlajtë më s'ka djallë mu. Bëllë t'jithë qka për ta mbajtë unë jetë? I erdhë e kësët në dhalishtë. Të i hangër po, i medit i shkanë për të epilepsi, vdeqë. Kja është një familje kosovare, ko unë i kam majtë shpi një mjek, i borë jeshtë zakonëshëm, një familje me vlerët të mloja, që unë i kam mistë për jeqëm. Sot i mba një lidhjen me këto familje kosovare? Absolutisht, unë gjithet pëthuj se gjithet ditë me në gjithë, unë përshnetem, si përshnetem me lezit e mi, me fmit e mi, në mjetet në rrjetet sociale, përshnetem edhe me doktorin Avniu Gjafa, doktor Avniu Gjafa është doktor në Prishtinë, në spital, është një nërë shefat më të mirë të rëndësishëm atë, më ne kam më të mushtë edhe du fërtë edhe nuk kena shokë, nuk kena miqë, kena ma shumë se miqë, kena si vlezër, familje me dinjit e shumë. Jete njëri human, ku merë pjesë me mikje shoke me dashamirës për veprat e mira të zonës ku banoni dhe jetoni. Këtu është historia e malësisë mëlle, po është krenaria më mëlle e malësisë mëlle edhe e familjes teme. Këtu të këmë monument që i kam nërtuën, që vinë të burra këtë personalitete si profesora Metosja, si miku jem Filip Gurazio, si të gjithë atë se s'pe përmeni ta me ema, janë, më respektojnë mua gjithë 5 muaj që ne venosim lullatë në respektatënë që kanë bëhë historinë e komi shqiptarë. Këtu kam edhe profesor Eshën teme, që të universitetit, kam edhe profesor Ametin, edhe kryetarin e lidhje shkrimtare të Malësisë Mëlle, zëndi Kadri Ujkaj, kam Les Ujka, i bab, djali ati që ka bëhë historinë matë veçantë të Malësisë Mëlle, që ka hipë shoku për shek lidarë. Më tërgo pak si të lindi ideja për ta bërë këta. Isha i shtrim në kravat shpi, dite dile, para 15 vjeç kja punë, benzilja telefonit, benzilja poshtë e derës, unë ullë, hapa derën, kush është baba. Berdhe i djali bërtitin, kupë që jetë që i halën në gjakë shë, edhe i tha, mos dekët baba, tha pa i dalë gjakë në dritë. Unë thosh, që është kjo shpreje, e pësë babën, që ake ma betë baba në këte, më thamë kanë varë agjen, e fillim të iftaj në gjarën, që njëna këshin majtë sekret, sepse akademik të në rumë nuk i kanë dashtë në gjarët, që nuk kanë pas lidhe me luftën e sena shqimtarët. Kanë dashtë vetëm, i kanë dashtë mi majtë mëritët për veti, në këtë nuk e këshin thonë, kur momentin që në mësova në gjarën, vendosa që të qëjta lartë, sejta zbardhit vërtetën. Po duke zbardhit vërtetën e familjes teme, unë zbardhit vërtetën e krejtë Malësisë Mëlle. Një histori e jashtë zakonshme për cilën kam shkru liber, kam shkru kanë, kam shkru skenar dramet, filmit edhe dram. Edhe tani jem duke bo një dokumentar kushtuar kësaj ngjarje dhe Malësisë Mëlle. Dhe fillojmë një botim në sofër të parë në krye të vendit në Kastrat. Familja jeme ndodhet në sofër të parë në krye të vendit Kastrat, sipse është pasuesi i parë i vllaznisë Kastratit. Por është edhe familja më sakrifikume në shkollë kombëtare. Gjatë vitit 1900, qysh me datën 6 prill 1911 deri me datën 18 korrekt 1918, familja jame ka 17 djemtëri të ramë në luftë për interesat dhe lirinë e dhotë. Ndaj unë nuk mund kam mujt, përderisa kam gjakun e ty në trup, nuk kam mujt rrin heshtje pa bëa diçka për ta. Dhe besoj që kam bëa diçka. Në kopertinën mbrapa ke shkruar sot një baba dhe dëgja i mirë. Nesër një gjysh akoma më i mirë. Natyrisht, unë këtë, unë thash, historinë e moshë të jame siper, e këna ditë edhe dhe në gjithë malësia mëllë, pas ka pas, pas nuk e ka shkrujt kësh. Unë e shkrujta për që këtëne fëmijë dhe mrapa që i kam vunë atë, të tregoj se kush nga vini jo, kush ishen për tuj. Edhe një liber për treshin. Treshin është një nërë 7 malët e Malësisë Mëlle, përmërësisht darjes kufitare, kufive shtetënor, është një pjesë e mëlle historisë kombit, ndoshta. Jam me fatë që po ata fuatin të një festerinë e treshit. I kam bëj një liber që ja kam kushtu një donatorit, i cili ka bëj gjithë shka për fedhe. Këto dytë ke marrë dhe një ftesë nga medreseja e Shkodrës. Po, në qytetin e Shkodrës është
shkolla me Derezës, e cila ka 25 vjetorin dhe unë jam shumë e lidhën me fenë, me besimin, edhe me drejtusit e kësaj shkolle që i kam mishkë mosh, qoftë kujtim dervishin, qoftë astrit dervishin, cilë t'i vashnesë dhe u them që ju i një kërnëria shkodrës, bravo qoftë. Këto jam në një takim të shëqatës, që unë drejtoj shëqatën e dhëtare Malësia, këta njerës më shtesin mu, më një mojnë, i kam mishë edhe më respektojnë shumë, allo jam mirë njohës, u shprejnë mirë njohën shumë. Qarë ka si objektiv kjo shoqatë që keni themelur? Vetë parimet kryesore shoqatës janë promovimi i vlerave të malësisë madhe. Të tregojmë brezave që vinë, edhe këtë nëse ne erdhëm prej shumë sakrificave, e vujtëm pushtimin, po vujtëm edhe regjimin, edhe ne nuk do të harrojmë kur. Kujtesa është gjaja më mirë që i shërben kombit atë dhëtë edhe brezave të rrisit e pas. Dhe ky vend, ku Fusa dhe Shkodrën, pati marinë e ti, vitin e mbrapsht të 97-ës. Ju e keni ndjerë shumë dhe mundosh t'i shërosh plagët e atyre ditëve të marra. Unë e kam konsideru dhe liber, s'kjo ishte një qmendëri këmëtare e pa imaginushme, por në vitin 1997, kur Shkodra, kur njerëzit e pa përgjeshëm luftonin me pushk, Ilmi Kurti vendosi me luftu me një diçka tjetër, kundër kësaj të keqe, dhe vendosa bëna një kompleks lojnësh, fëmijësh tradicionale, në zemër qyteti Shkodrës, para shkollës 28 nanori, ku për yllën e stresit tjerë zakonshëm, fëmijët e Shkodrës e kanë kalu të onë. Edhe për këtë e vlerësaj shumë dhe bashkëshorën teme, e cila më ka një mu shumë dhe arsil jeshtë dhe kënë ishë mirë me fmit. Kjo nuk është kënë filmi? Nuk disim e shpjegu këtë, sepse nuk do të nga besojnë breza që rinë. Nuk e kuptoj se qëfa gjedi gomi shqiptarë, kush e e dore zezë, që i shpërthaj armë të dhe e bani Shkodrën, e lau Shkodrën gjakë. 5764 vetë janë varë në Shkodrë po a luftë. Aja të regon një gjatë qëdishme, në kohën kur plasin 97-a, unë me vlezit e mi kishim shumë biznese në Shkodër. Aja është një vijem i cili rritë gjithë natër me pushë, dorë me mbrojtë Shkodërën si kur të ishim luftë. Jam mirë njohësat idealit, përmërësisht se është gjahë, jam është një vijem, po jam mirë njohësat dhe tanë Shkodërë që së në korakë është në qafë. Nështë është edhe meritë e familjes të eme, jo në si në sjallë mirë, po. Edhe kam kena po asfaltin. Po kalla kur të rinë punë tane e sapë, tanë nështë edhe zotit a për të rëzikon, po nuk e di, është kujtese keqe. A, kjo, aktivitetet bukra që janë bënë, kem kujtuat prefekturë, me këta artisat mirë të mlaj të folklorit, që unë jam i lidhën me mishëm e shpirët, me traditat, me zakonet, me atët mira që patën në lonë, të shikimit për tonë. Është një vlerë e jashtë zakonshme, këna veshën më të bukur në botë. Së qovë Gjebleda, qovë Gjakqire, Gjabadone, janë pasurje më dhe këmëtare. Duhet vazhdoj dhe të pasurohet më tej? Ashtë fati malë që rininja pa e përshafën këtë dhe gjithë vjetë organizohet në bjesht e malësisë gjithë një me veshje këmëtare aktivitetet bukra. Zevdeda i malë. Kjo është një pasoni gjallë e Shkodrës, e kam mikë, e dufër, rri shpesh me te, e respektoj shumë, sepse meritën shumë. Edhe them që jem kërënar që e kam mikë, jem kërënar që e kam mikë. Dhe i kje shkrojti, ku natin e shokut Gjemal? Në momente që kjo kalan shpirt, ka vdek humori i Shkodrës. Paulin Selimi ishte miki ngushtë i jemi, që kam një kujtes të qërdiqve me dhe. Kur unë pa kisha bo atë parkën e lojnave, erdi të kafja, kisha bo dhe një kafja intelektuale, e më tha kështo, Ilmi Kurti, bo me ditë zoti, se qëfar të mire të ke bo Shkodrës, të shpallë shëro. A shumë e ndjetë edhe i taksiratin, ose fatkesi që pse i komi shqiptarë në altë shtate. Një aktar i malë. Shumë i malë, për prapë kjo është, kjo me Paulin Selimin një matë. Pa dilë kraja,
njeriu më i madh, pasionia më e madhe e Shkodrës në mendje. Mendja hull flen në shpirtin, trupin e plakut, plakut urtët, plakut meshën, plakut simpatik, Fadil Krajës. Kur ke thanë Fadil Krajë, ke thanë tana. Qdo gjë përfshihet mërëna, që ka kulturë qiteti Shkodrës, janë mërëna shpirtin ti. Besnik Qinari. Një aktor i madh i humorit, një njeri i mrekullueshëm, një mik i mirë, shok i mirë, i borë korrekt. Më lidh gjako me të sepse është në origjinë prej Arijeve të Kastratit. E du fort të shkoj mirë me të, jam krenar që kam ikë. Shaban Gjeka. Një këngëtar i madh, një artist i madh 50 vjet skenë, i ka kënu Shkodrës, i ka kënu Ulqinit, tani dedikënojnë edhe marësisë madhe se i kam dhënë një tekst këngët, e kam mikë shpirtit, du fort Shaban. E dinë se të dufër. Shkencëtari Ahmet Osja. Idhull jam i jetës. Njëri o që më futin në rrugën e letrave, e dijes. Gjithë shka në që se unë jam dikushi, ja dedikoj Ahmet Osja, profesorit malë. Kadri Imeri. Shokë jam i fminis. E kam si vla e dufër, e kam shokë musht. Gjithë shka kanë e bashkë përvesh politikës. Që nuk besojnë njëve, këna binjet në rishme. Por gjithë shka tjetër këna bashkë, si vlezen. Një djallë me vlerë të jashtë zakonshme, që gjithë shka ka bo, ka rritë me mëritën e vetë. Për aftësit e ti, edhe për vlerët e ti që ka si njëri, si individ. Djallë i mrekullueshëm. A shkërnërive e po atë shakët. Unë e po atë afatësi, e po atë shak, e po atë edhe shak bankët, shak shkollët, shak fëminijet e të është Fatima, a i mëritan shumë. Pra një majt me një të djathë e ndan kuti e votimit, ku vota është e fshekt, është demokratike, dhe në bas kësaj duhet parë si vlathuaj. Po, unë po të thëmë dhe herë, përveç bine e politike, unë atë kam si vlahë. Por bine e politike më dojnë, unë kam bine të mje, ka bine të vjetë, unë jam një nërë themelusi të Partisë Demokratike, Shkodrës, e të malësis malë dhe jem krenar për ata që jem. Në është të thënë që se jem këpim, unë kam bini, dy që anë njetë në këtë në rajtë dhejtë në blanë shpirti. Besimin në fele politike, besimin që atë ku kam bini në politike të jem. Pse një terminologi shumë agresive në dërmjetë forcave politike, qka ju e ndjeni? Jo e ndjeni, pa e vuj, sepse këto akoma për 27 vjetë s'ka arë një burë shtetit, për me punu për shtetin e për venin, pa tanë që shkojnë atë në karriga, punojnë për veti. Dhe aja që është që mu më vretë shumë nërgje, që është mas me njoja kërshë njerëzve, që i qojnë karrige, u javin besim, i mështesin, ditën kur ata shkojnë atë, ata vetëm mendojnë për veti, asë i herë për poplin. Së të veni është në krizë, krejtë si shpë që diqme. Robert Ndrenika. Që të dëthush ma shumë se ke thënë Robert Ndrenika. Kultura Shkodrës, digniteti Shkodrës, digniteti komit shqiptarë. Gjithë shka mund të shkojnë menja të njëri o që kuptan se që është arti, mund të qeshtë të këtë përsen, këtë njëri i mali komit. E du fartë, e kam mikë primen, mërë shpesh telefon, komunikaj shpesh me dhe, si me pas shumë të afert me qekë. Sokol Lullgjura. Jem pak i dobë për këtë. Ky po vunë të është 2 vjetë për një smunit shumë fështirë, cili besoj të zotit se për e kalonë. Ashtë njeri u që më kam shtetë ma shumë sa s'kosh, për historinë e malësisë mëllë, ashtë një djallë jeshtë zakonshë, me vlerët jeshtë zakonshë, një familje që nuk di me keme krasu ma familje naltë. Edhe djallë me karakter, djallë ma të mirë, e zburë ma të nërshëm, nuk besoj se ka malësia më. Mund të kërësej me profesorëve të ose. Rush Dragu, Amerikan. Jo, Rush Dragu, malësor për e Kelmenit. Jetën shtetë i bashkumet Amerikës. Një djallë me vlerët jashtë zakonshme, gazetar, shkrimtar, artist, qëtë gjë. Ka një televizion, Al Prince, që e ka të bëtë vetin atje. Edhe Rush Dragu, historia e Kelmenit është të çuditshme ata në botës. 500 vjetë që nuk ka një gjakë marrë në Kelmen.
Histeria Kelmenit, unë tani po bëj një libër të cilit që titullohet Kelmendasit që shnisin kulturën e kombit shqiptar, ku kam tre objektiva. Papa Klementin, kam Gjevalin Përnocen edhe Nilidan Pepushaj. Një fenomen fëmijë jashtëzakonshëm, 15 vjeç, 5 libra ka edhe 3 dorë. Kompjuter, një njeri lindën, jashtëzakonshëm, një perle komi shqiptare. E famshmja Nora Kelmendi nuk ka frymzuar? Absolutisht, me tringën e me Norën, unë jam krenar si një malësori i madh. Po më vërsi se unë jam i fije radikalist dhe jam i fije mentalitet malësori dhe nuk kam qef për më mburë shumë me gratë, po Nora është ojka kombit, ka veprimin ma gjenel që mund të bëjnë një burë i mali kombi shqiptarë. Jam mirë njës. Në gjithë nemen tonë odhëtarëve njërzve që i duen kombin, nërës i shprejë, nërës të trinë, si shprejë mirë njës, edhe tjerë vërko janë. I shava bashkohet me të. Ma shpiko pak, pse thua jam radikal kashki femrës si malësorë? Kjo dhe jënë të shikimi nërës, të është pjesë e familjes tonë. Unë kam po asë një halë të babë së kelmë Selmonia, e cila ka ba histori, legjenë, malësit në halë, ka kënë një mjekë ortopede jashtë zakonshme, njëri që edhe sëtë përmene me nostalgjipë, si kurën më të kam qefë ma parë me folë ma shumë për moshkajt. Gjovalin Deda? Një shëgë jemi, një djallë që më kam pështetë, kur kam ba kur kam bo monumentin, sot është kryetari shoqatës vulnerabel, Malësit Madhe, të cilin ne ullheqim bashkë unë për Shkodrën e për Malësin e Madhe, e për ku qenër e presidente kënë Raimonda Haxhia në Tiranë. Është një djallë, mu më ka dalë shumë burë e besnik, edhe është një njeri shumë i përkushtum, edhe një burë që e manë fjallën, një burë që më rritën shumë. Qëfar ndimoni me këtë shoqatë? Të gjithë njerëzit vulnerabel, njerëzit nevoj, fëmijët jetima, njerëzit antikapat, njerëzit e smur, një pleqë praktisëm, fëmijë, thosh edhe herë, fëmijë të komuniteteve tjera, se s'mon e thoma shto se unë kam respekt për tëra komunitetet. Shtefën Ivezaj. Pasë një komit shqiptarë, Shtefën Ivezaj është njeri u është 82 vjeqë, njeri u që ka mlelë tanë kulturën e Malësis Madhët kome shqiptarë në një muzeum në Lekaj, është një burë me vlerat e rëzakonshme. Pa e vunë i plesnija tina për i shkën në vujtet mbaja për munges për zësi shteti shqiptarë kërësisht. Në unë nuk presë prej Malizia, prej shteti Malazes, me e vlerësu ose me i kryu kusht e shtjefnit, po prej shteti shqiptarë kam prit shumë, edhe presë shumë, edhe besaj se të darë në dikush. I njeri përgjeshëm që jetën këtë vend e kulturën e këti popullë për me bati shka. Pak matë ma shumë se duhet me bati, sepse i ka këthy shpineve të muzeum, me një plak 80 vjeqë atë i jetojnë bashkë në kushte miserabel. U bajthire mishve të mirë, biznesmen kude që tjetë, kushte këtë dilek, që ta njohin vendin e të dhënë e kombineve të mendojnë për atë muzeum, për atë pasenija së mallë. Je për shtjefni, se shtjefni po ikë, po për atë pasenija së mallë komtare që kanë atë. Pse nuk e filloni ju këtë lobingë? E kam fillu, disa herë kam dalë media, kam folë, kam shkrujt edhe në Amerikë, që kam mishë, u kam bo thirë e kështë po, nuk e di. Nik Qarku? Nik Qarku është një nërë artistat më të mirë që ka tre vavarjo Shqipënis, i cili ka kënu Malësis Madhë, ka nga 100 vjetë Malësia Priti, ka marrë mi 1 milion klikime, i shprejë me njojën e thellë për bashkëpunimin e përkrym që këna pasë bashkë, dë Nika Vela, një vajzë mrekullueshme, gazetare televizion Kopliku, me cilën kam marrëdhënie të shkëlqyeshme mediatike. Është vajzë e mirë, po nën bashki, po është një vajzë e mirë që meriton respekt. Raimonda, presidente? Raimonda Haxhia, një vajzë 30 vjeçë afërsisht, me një zemër të madhe, një nën 32 ditë. Një vajzë që mua më ka befasuar mënyrën e sjelljes saj, edukatës saj, njërën se qëfar shpirtit dhe qëfar sakrificet bënë për njerëzit vulnerabel. Pra ne edhe më ka ba për vedi, unë jam njeri që kam tre shoqata edhe më ka ba mu angazhu me mishë me shpirt pra nësaj për të ardhë njerëzën njëmë sa dhe pak, aqë sa tjetë e mujtën.
familja Dervishi e ke filluar me Qazib Dervishin, ke vazhduar me Astrid Dervishin dhe me Dbiri. Në të gjitha, unë kam organizuar thash 8 kuba me 4000 fëmijë që kanë marrë pjesë në të gjitha aktivitetet e mia, Astrid Dervishi me djalin e nipin e vet, që janë familje sportive, artistë, trajnerësh, është arbitrash, më kanë mbështet absolutisht gjithkën. Më ka bërë çudia më e madhe. Për herë parë mësova që do të thotë me kanë qytetar, me kanë njëri, me kanë burr për Astrid Dervishin. Kur e venoshim me bë 30 minuta neshën, edhe e shtyt edhe 1 minutë, 2 minuta, 3 minuta, se ishte vetëm për korreksi, në vend se mi ohar minutat fëmijë dhe kaqë ishte shumë i madh aktiviteti, gjallë nuk e bëte. Më ka bë Më ka ngulit në tronin, në tem që burët dhëtë me kënë burët dhëtë me kënë korrekt. Edhe fëmijë dhëtë me i dhe shfarë dhe me i respektu, e para fëmijëve më si alë shumë korrekt. Jemi lidhur shumë me sportin, por nga që vetë ke pas dëshirë, për shumë më bëshë mundës, futbolist, qiklist, notar. Shëgja kushtet ekonomike, edhe këqim kushtet politike, se thash, nuk nga kanë lanë mundësin, që edhe ti kishëm, se unë e kam pas qytetin, palatin e sportit ishë, palatin e sportit kishën e madhe, e kam pas 7 km larg nga shpia. Atë pjesën e pasionit e vazhdova kur merë dhe dita, në 97-ën, jam bëha presidenti i Unis Vaznis, edhe kontributjem, si që ka deklaru dhe vetë, baba i Elias Guri, që zote unë, u bëha në sebeb mua frute munja në të kohë shtira, kur kishte luftë, se së shashën Shkodër, unë vendosa që të bëj të pa mujtën që Shkodrën, t'ja nxerë i Shkodrës, t'ja heko stresa sada pa, kaj sa kisha mundësion. Dë drejtu si të klubit Vllaznia, mishtë mitë më regoshëm, shokë, shumë mirë. Kam respekt për ta. Rëdi vatë është, më origjinë prej Malësisë Madhe prej Shkrelit, është familja ma mirë në Shkodrë, është kapiteni e ekipit kombëtar shqiptar, është njeriu që i ka dhënë gjithë shka për sportin, është qytetar njeri i Shkrelit, nuk e di Shkodra, nuk ka vend për ne malësorëve shumë, nuk na ka vlerësu, nuk na vlerëson shumë, po në meritat tona as mund i humbin vetëm sotin e ul. Kujtimi i bukur, këtu kam marrë një çmimin sportiv për Lognika, qyteti i Shkodrës, kur ka dalë Vllaznia kampione e Munjes, e falënderoj ka kanë drejtues klubi Gzim Mema. E përshëndes. Ha, kujtimi më i bukur jesë nëme. Unë nisha në atë kohë kam kënë në Itali, kam pënu me vla në temë, me vlezit e mi, se në ajnë 5 vlezin që punojmë të fanë bashkë. Vla i jemë disponon një restorant, që sot qëhet Rezafa, tradicionale shqiptare që është ka bëgër e jashtë zakonshme, ku erdhe ekipi Barcelonës për të lujtë me Udinezën, që ishte Udinezja në Champions League, në ditë më të bëgër të Udinezës që kam përjetuar në kohën kur isha në atje. Edhe po ata fatin më njofë me krejt klubin, se fjetin atë hangërën e pinë, fjetin të lokali o në dynet. Njoha Laportën, presidentin e Barcelonës, njeri unë që dhjetë ka pa historinë e Barcelonës, edhe është një nër personalitet më të mbaqë, më ka pa ftesë, më ka pa me shku me një kombinatit e Europian. Kjo është Laporta e ma, kjo është miku jem, për cilin fatkeqësisht nuk mujta me mësu asë i herë gjuhën, po me përkëthuis komunikoj me të prapë. Ashtë nënkryetari, ishkë nënkryetari parlamentit spanjohë. Po pse nuk i vure për detyrë që Laporta të mëson të Shqipë që komunikojnë? Ishte në ditë pak, po ba, aja njefë shumë mirë historinë e Shqipënisë, e sporti shqiptarë. E qudishme që e njefë shumë mirë, më ka befasu. Për partizanin si dhe mos, ka respektirë zakoshëm. Partizanin më ka përmend disa herë, edhe flamurtarin. Si e vlerësoni Barcelonën këtë sezon, ka dështuar në Ligën e Kampionëve, u ringjallë në ndeshjen e fundit me Barcelonën, ku Messi i gjakosur, më bën një koment për Barcelonën aktuale. Shegja, Barcelonë është ekipi më i madh në botë, jesë e mund të fasë pashtë. Ngjarjet ndodhin, futbolli është lojë, edhe mund të humbin, ajo skualifikuan Champions League, po rrahi me anë Realin, ekipin nërmat konkurrentit më të mirë të botës, rrahi me anë që të regon që kombinatin e ka shumë ofër. Rikujtojmë pak Messin. Në momentin që shënoi në 10 sekondat e fundit të ndeshjes, hoqi fanellën dhe u drejtua qiellit, dhe stadiumi eshti, kur gjatë gjithë minutave
ishte kundër mesit. Shekjo, unë po dukemi dopë, sa të dhe se mu më pështu në dhe letë për dy raste që i pojta, pa razik me pështu letë në menu i gjo. Aja është mesajë më i malë që i jep njerëzimit, shësnis, kur a i beson në zëtë. Njerëzit që besojnë në zëtë në fejë, janë gjithë mu njerëz pozitiv. Nuk nëllë më genë, nuk flasë për endive të veçanë që abuzojnë, po unë thëmë për shumisën e njerëzve. A ju drejtu zëtit për nimë, edhe zëtit besin, o ka një mu zëtit, me se s'ka një mu genë. Me ashtë kile pak si kaj, me ashtë trup vogël, me kene ashtë fëlemen. Gjë a i ka arri gjithë shka, edhe po të qësit dhe t'ishe nëj praktikanti mali fesën, mesin dhe t'ishe, të mesin dhe t'lutesh. Shpreson që Barcelona tjetë kampion e këtë sezon? Besej shumë, e kam besim, nuk e shpes, e kam besim mu. Për dhe sa rrahi Realin u barazu me pikë, e kam besim. Këta janë kolozat e sporti shqiptar, jetë një Shkodrës. Zef Gjoni, Paulin Sterka e Elias Guri. Këtë natë unë kam marrë thar çmimin për Lëknika. Mes të ne, a ka gëzim më të malë, a ka gjo më të malë në jetë se mu rështu me këta koloza, me kënë kratën e, me kënë, me i pas mishë këta. Unë ba me pakenë kredi djetë pas i klasë shkollë, vetëm joja misia që ka me këta lëdhe njërës, është mu më kanë ba njëri. Paulin Stergën, politikisht nuk e duheq, pa është njëri malë e sportit, mori qmimin, mi është e malë, ka urdhën e trimnis, e kam përshkru në liber, po vërësisht unë s'pas me dheq. Nuk flasë në kuptimin se nuk i shkoj mrabë, nuk e du për atë krahin ka shkonaj, po se kështu kam mikshmirë, po gjënët politika në ndajt. Dhe kjo të regohet e kutije votimi kër bëhen zgjedhjet, nërsa duhet i flasësh në fakt. Në kuptimin thash nuk i flasë si nuk i shkoj mrabë, kështu nuk rri me te, se më duket veti keshme, më duket si kur ba me shku me te, dhe me më pa shofës një, ati nëjnë me te në për klube, restorante, në për gjona, se rri me tjertë, si kur e më bashkëpundore ti, po në deri vdekjen politikë se me te. Vetëm që ose a i vazhden ku ka kënë fillim, djathë. Për ti e zbërtheve në të rëfim që ti i ke miqë njerëzit e mirë dhe e bën këtë që mos të dukesh të dashamirësit e tu se mund të thonë kaloj majta sa po djathës? Po, karakteri jem nuk lejen mu të rëndit, unë du me ke një që jem. E ka ma manet edhe si prej bobë, së din të. Këtu është kolosi i sporti shqiptar, kampioni i botës, cilin e falneraj që s'ma ka që mundin të me parët e mija dëmë, po me ka që kusë këbalë ma, dherit e sotit, kampion botës, s'ka kusë kërmoni. Të ndalemi pak për këtë rasti i Lizgurit, atë që kështë filluar të bënte për Shqiprin, kur ishte përsëri një sportist elitar, u largua dhe doli kampion në bote në Bulgari. Sot, përsëri, ne nuk e afrojmë aj sa duhet. Pa fojë shtetit, ma, nuk i s'ka pikë fojë, kjo njëri i malë, ma, këto, njërësit e mëjë thashtë, dhe nuk i tanë këven, ma, o, nuk du me bërë, kështë, pa, to njërësit e mëjë ti, kam, o, i ka marë pushka, o, nuk di me ta tregu, janë, ju kanë vu kamen, i kanë denu, i kanë persekutu, i kanë shkatru. Ki ba me kanë kohen vërhorsh, këtë kishin përshkatu, kishin ra. Nuk i den vetë më politika jo në atil, njerëzit e mlejt komit. Elis Guri, ka lujt, po mirë më thuj mu, ashtë armik, e Lionel Messi që nuk letë në Argentinë, për letë në Smaj, ashtë armik e Hysaj, që është më si më i mirë sëtë në botë, që janë i bëjem që letë në Napolinë, po jema kja fojë shtetë e shqiptuar, njerëzit korruptumë, njerëzit që nuk jatojnë mirë në këtë i venë. Të ndalim i pak të Hysaj, që ka lindur, është rritur këtu në Shkodër, dhe me një mon shumë të re, a i është titular të Napoli dhe përkërkojnë klubet më të mëdhajat e Europës, ka vënë dhe shëritin e kapitenit të ekipit tonë komtar. Unë adrenalinën e krenarinë e këtina këmë në qilë të zoti, se është një vijem, po kjo ka është një nërë talentet e veçanta, si që është Mesi Sëlmus, kjo është një Mesi dytë mrejtës në botë. Se të kërkohet këda, po ne pa shojmë gjithë shka ka arrit Napoli, për i këti për arrit, edhe komptarja shqiptare di edhe e punë. Por në kam vetëm atë, kam edhe balen, që e kam lidhe gjakët me të dy, edhe balen e kam se daj, që e qurën Shqipnin, e banën Shqipnin, në histë e futën histëri Shqipnin. E këta janë të ditë djemë të malësis malë. Kja kënë rjerë zakonëshme.
kam edhe një tjetër shpërtesë që duhet ta përmend, patjetër se kam krenari, kam pjesë të tillë të jetës time, sepse Malësia e Madhe pra ka kampion e botës, ka kampion e Evropës. Ismir Smaili është prej gromirat të gojëm rritën, është kampion e Evropës në atletik, prallet, është zoti e ka bekuar Malësinë e Madhe, i ka dhënë çka, i ka dhënë burrat, i ka dhënë sportistë, i ka dhënë artistë, i ka dhënë çka. Salimani nuk duhet një kohë gjatë shumë për me folme. Po dhe Izmiri ka dhënë sinjale, nuk është ndjerë i mirë, i vlerësuar. Nuk ka si mund një mërë pira, më falë se për të nërpes shvetë. Nuk ka si mund një këtë mua, se këtë njerëzit thoshtë dhe jërë, kush merë për shtetë të merë mu pasënu. Këtë njerëzit janë po gjonë gjepa, mas dy mujë që i kemë me Mercedesa me që i bojnë ka 200.000 dolare, kanë ka 20-30 vila, se i vjellin parët që i duhet me ollan sportisa, me ollan njerëzit që meritojnë. Për sërimi Barcelona. Kujtimi ma i bukur i jetës, nuk dirë, është, shive aja është një fakt jashtë zakonshëm. Në qytetin e Udhërës, unë me destinë, që ata i shëslojnë pak me thonë 50 bodyguardë, i kënë ata si sportista, unë isha në mes të në si me kënë vlajtënë, ose me kënë pjesë e ekipit, ose me kënë presidentit të në. Rikëthejmi dhe të njërë kampioni botës në Bulgari, në pashtaport bulgare, por shqiptarë, shkodranë, Ky është një rrëllë, por është djallë shumë i zuar, është njëri i shkollu me fakultetet, është një familje demokrate, është një familje me mështetje shumë modë në Shkodër, ka një histori tja është zakonshme, këtë dhëtë me kënë absolutisht në parlamentet shqiptarë si deputet. Me Pauline, me Ljazin, me këtë më thashë, kujtimi bukur, shumë i bukur, shumë i bukur, shumë shumë i bukur. Sport burrash. Një bashkëbisedim me të madhin Zevzionin, kam thënë, nuk ka burra i që rrahet, po burra i që arzohet, se burra i në arzën pur, ka arzën sporti. Kjo sport ka linë për i hermenirin, sporti munjes edhe është sporti ma bërnor. Është s'ka kush kërë ma bërnor. Dhe momenti më magjik është kur të ngrije dora, si është ngritur Elisit. Po këtu është në Helsinki, për vëndin e tretë, kur garon të për Shqiprinë. Imagina, mërë, thosh edhe i herë, këto zoti, vetëm zoti i lartëse njërzit, njëri s'ka që të bënë, këj është dasht, këti kombi ka bërësht malë, sepse ka ngritë, është kampion botër, ma s'ka kështë ka mani, këti kombi ka bërësht malë, këti e dasht, shteti shqiptarë mi vund të spesën, jam i apre rrugë ti, e mi apre hovinë, me shku me ngritë flamurin e bulgariske, kur kena flamurin më të bukur në botëna. Të ka ardhur ideja të bësh një tekst për flamurin tonë, ku që zi? O, e kom bëj një kongë, si thosh, nuk pas bëlloj, se nuk ka këptim. E kom bëj një kongë për kombin për flamurin që dhe të kënojnë një këqarku, që besaj që dhe të më konkurrojnë atë kongën e parë. Ekipi jemi i Vlaznisë. Me këta kam dalë kampion, bashkë me të Radohina, Fran Radohina, zemës presidenti jemi, njëri i malë, njëri i shpirt mirë, sportist, ish mundës, bashkë me Paul Markën, cilin e përshënëse e përgëzaj, Paul i e shumë njëri mirë edhe i kontribuës me Gacin edhe me sportisat, edhe në të në janë të jashtë zakoqëm, janë shumë bërë. Me bravo, kjo është një nërë kollos të sportit shqiptarë, një mikë që më ka mështetë shumë, e këdu shumë, edhe po e them që kjo burë më të nërëshëm së kom pohë. Shumë i nërëshëm, shumë i nërëshëm. Edhe kjo më ka orientu, për me kënë një president pak më ndryshë se kam qenë, sepse në pasioni sportit, mundjet bërnan shumë, mundjet jep kësho, më kam su me kënë pak më tolerant e fëllënëri shumë. Po nuk të emri? Ja, ta shuaj, e njëftë tonë Shkodra, këtë zdu me thonë, e njëftë tonë Shkodra. Kjo emision dikjet edhe në botë? Po, nuk ka njëri që e njëftë mundjen e sportin e shqiptarë që nuk e njëftë zëdin gjoni. Është i prallë kërë, është një jeshtë të koshëm. Kur vlaznirët zorëm kampione, me Beqir Hurmin, trenjer, me në priti kryetari bashkis Shkodrës, ishë kryetari bashkis Asatikohet Mërë Husi, për një shej falenderimi respektit, për azion zmani për munjen. Në premë taj, nështë asë kishtë e mundësi, e kam mirë kuptu. Si e shpegonë që gjithë një, në gjitha sportet edhe një jetën në tjera, gjithnjë shkojnë e falemi të pushteti. Po drejtojnë, nuk janë private këta. Unë jam presidenti, po gjithë shavohet për i klubin shumë sporteve.
nuk është klub privat, është i Shkodrës, është i Vllaznisë, është bashkia përgjegjëse, bashkia gjithçkaje. Por ne nuk na krijojnë edhe mundësitë, nuk ne thashë edhe nuk shkojnë njerëzit që e meritojnë aty te vani punës. Shkojnë njerëzit që bojnë manovra për me marr vani punës. Toka takon qiellin. Mendon se ka rënë sirenat e alarmit që të privatizohet edhe sporti shkodran dhe shqiptar tërësisht, totalisht? Tanë llojet e sporteve duhet të jenë privat, për mendimin tim. Sepse në qoftë se unë do të kisha dorë lirë, do të kisha kompetenca, forcë, nuk jam i vetëm, thosh. Sportin e mundi se dojnë shumë më shumë se unë edhe shumë njerëz tjerë, të cilët rrinë heshtje janë larg. Sepse ata mua mbështesin, unë sa të dalë kafe, sa të takojnë, i në takojnë ata, unë nuk kam nevojë më pagu kush kafe, po mua më pagu që të buhet sepse dojnë në shpirt munjen, tënë ata që kanë kontribu për munjen, që janë atë të nësë, më një përmeni tënë, po unë i shprej mirë njojë e thellë gjithve. Këto duhet të shprej mirë njojë e thellë, jë vetëm të në sportisave të jashtë zakonshëm, po Ledovik Degë, se cilin kam mbështetur shumë edhe kam respekt jashtë zakonshëm për të. Shiko me vëmendje, më bën përshtypje syri i këtij operatori që e kanë parë para pak ditësh duke shqitur karburant. Kjo është shkodra paradokseve. Kjo është shkodra çudinave të botës. Kjo është një djalë që unë për fatmira jap, një përkushtum. E kam po aty e njek Vllaznin, se unë jam një ndër tifozët e Vllaznis që kam shku gjatë kënë, e kam po aty e njek Vllaznin shin, në kushte shumë vështira, në jashtë rrethave, gjatë kënë, edhe sot ka përfonu, vetëm se s'ka, kënë nuk ka djali, ashtë i djali me karakter, ka përfonu me shi trektor benzinet, me shishe. Keq, shumë keq. Legenda sportin shqiptar, burë që i ka lanë shkuatër gjatë shka, edhe si sportist, edhe si trenjer. E kam pas mikë shumë me Ftarqelin, edhe si patriot e bashkëshatar pa dhe mikë. Me Ftarim ka prezentu me këtë si miqë, edhe ka këtë miko më i mirë jemi, edhe i kam pas një ku për cilin besej se kam pas diçka për te, për nuk kam pas gjatë që adash me ba që du të pas shkodra për te. Vorë i ti është i shajtë, vorë i ti simbolizën gjithë sakrificin e futbolit shkodranë. Legendën e sportit, djallë më të nërshëm, burë më të nërshëm, e më të përkushtuar se këtë, nuk besoj se i vjen Shkodrës. Esat Rakiqi mbetet trajneri i dytë profesionist në të tanë kampionatet, jo vetëm në Shqipëri, po më tej. Një njeri që vetëm punonte dhe bënte mirë punën dhe nuk lavdroi. Pikrisht vetëm për këtë karakter që ka pas kë, kë ka me gjithmonë se me nësë trajneri, ja trajneri. Se këtë ka gërë me bërë këtë trajneri kombëtare shqiptari, ka pasë gjithë aftësitë, edhe jam i bindën që këtë ka gërë edhe ka pasë një oritë e kulturën e duhun, gjithë shajat dashti për me përvejsu. Kobi me këtë dhe të ishte shumë të një tërës. Këto janë miqtë e mi që më përshtaten shumë edhe më vinë me më mbështesin aktivitetet që kam bërën. Kjo është një ditë e po harrume, kur unë kam promovu për herë të parë në ngritjen e lapidarit, këta miqë kanë ardhë dhe kanë shku në rreshtë, kanë pinë kafe që së bashku, kujtim shumë e bukurie së neve. Profesor Dr. Ramuhi të usi është prallë. Këto, në shëqatën që drejtojsh funerabel, thosh bashk me kryplakën e Golemit, një nërë sportista të atletë më të mirë Shkodrës, që të kohën e vetë,
edhe miqtë e mi kanë shku me një mund familje në nevojë. Këto kur më galnon titullin, qytetar në njërët i shkreli, kryetar i shkillit komunës Rogega, një mik ideal i ashtë zakonqëm, një biznesmen, një mirë, një familje shumë e sakrifikume, një ideal me shumë karakter. Titullin qytetar në njërët e kam marrë më rastin e në Gromë Mirë, kam marrë në komunë e Gromë Mirë më rastin e 100 vjetorit të pavarësisë. Për kontributin që kam lënë, unë për historinë, për vlerat, për promovimin e vlerave, për gjithçka mund të bëjë një njerëz që për vendin e vet. Dhe nuk do të rreshë deri të marrfrim, do mirë si kam bërë. Edhe kjo është një ndër brosin e 70 vjetorit, kam marr një titull qytetar njerëz edhe këto besoj se e kam merituar. Komuna Rrëthinave, një komunë hidrogjene me rreth 30,000 banorë, ku unë besoj që e jam rreshtu me ata burra që e kanë meritu. Edhe jam një njohë shumë këshillit komunë që më kallon, edhe e që dishmi ka qenë si 25 shqiltarë kanë vëtu 25 prapë për më mallon, janë kanë me bindje plotë, sepse unë kam kontributë, thosh, edhe të mundja, sepse Elis Guri, prind e Elis Gurit, jetojnë në komunë Rrëthinave, edhe familja ti edhe për ekipin e djelmoqeve, janë ekipi i fëmijëve, si të thoshtë në fillim djelmija shkadrone. Këtu është profesor Mara Shrakaj, që ka marrë titullin qytetar në Rish, kretë bashkë me mu. E kam mikë, e respektoj shumë. Këtu është kryetari komunës, Gruvnirës, Lerim Nehani, një ideal me vlerë atje zakonshme, ka marrë 3 herë mandatin, në ditën që më kallon titullin komuna e Gruvnirës, titullin qytetar në Rish, është aja foto. Këto pra, kjo është ditë e paharrueshme për jetën teme, sepse jo vetëm unë mora titullin qytetar njeri, po mori edhe Rudi Vata, edhe Drane Gjaj, por edhe disa burra tjerë, si bajraktari Shkel, bajraktari Reqit e tjerë, cilat unë të... Kjo është pjesa kur e kam marrë titullin, edhe atë mrapa kam flamurin, për para kam njerëzit ma të rëndësishëm balësis mëllë. Për cilë dhe të mundaj direkt marrë frimë. Kjo është mbesa jote? Kjo është dhërota më mëllë që në kolonë së zoti. Mas 22 vite është martes, vlaj jam i mëllë, po fmi, e që edhe nëllët zoti këtë fmi që quëtë Samanta Kurti, është kërnëria jesë teme, është dita më bukur që kam përjetu si njëri, nështë ta vetëm zoti dhe në vërtetën, po nështë jam këzu ma shumë se kur më kanë linë fmitë e një. Sepse mu më dukë, kur bërë e babë, më dukë një gjokë krejtë nërmale, edhe nuk kam kënë edhe kështë sa më të disat i përkushtumë, se gjdo njëri, si i ri, i një martu dhe i ri, i ri jo, si për jo, unë dita që më kanë linë vajza jeme, kam shkuën me tënkë partijës e mëgatike në Tiranë, me mështetë partijë në mëgatike, si njëri i qmenën për demokraci, edhe nuk e kam njët e kurse, një ardhja njët e sërmon të Kurtit, ka kënë dhërata më shmori e steve. Edhe kam thonë që edhe me dektesh, me që u realizu kjo anë e reprimve të mi, të cilët i kënë pa ditë këtë gjo, unë jam i lumë tënë. Pro, kash fërte kam përjetu këtë gjo. Sërmon të në du shumë, qëtë ditë e takoj, qëtë ditë rive dhe, qëtë ditë nërsh, aja nërshën, po gjallë në hotë rritet, po atë e bukur në plakem, po e për cjellit gjithë sekund knajsin e saj, adrenalin e saj më rritet gjithë sekund. Jam kërnashëm. Do të rojë me një zëmër shëndet dhe të keshë sukses në festivalin e Kanës, kur ti të lojtër një film dhe pret gjithë kolektivi këti filmi të marri qmim. Së pari shëndet, një fjallë e vetme, që kur e ke nuk ja di vlerën, kur nuk e ke mund të bësh namin, por nuk e merë dotë, dhe gjithë shka të mirë në jetën tënde. Kjo është mbesa jote? Ty të falënërej shumë, sinqeresht falënërej. Unë preket të mënë zemër, që e theke që nuk ja din, para 3-4 ditë këna për sjell, një mikën tëmë, një gazetar, një njëri të malë, një malësor, një shkrimtar,
që jëmë kënë mëshatarë me dhe e kam pa shumë, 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 shumë shak. Edhe nga emocioni edhe janë nisë më vjenë. Edhe o duhet të thëmë tonë shokëve të mi, mëshatarëve të mi, edhe matë mëjë, matë vejgjërë se onë. Tonë djemëve që kanë mundësi mu shkollu. Je lutem, bani maksimumin, merni maksimumin prej shkollës, prej dijeve. Je lutem, largo në veseve qia dëmtojnë shëshnin shqiptare. Je lutem, respektoni në maksimum prej tuj, gjyshat tuj, sepse ne ishim fatkesh që përjetuma, ata përjetuan luftën, ne përjetuam regjimin, dhe kena në gjithë nevoj për ditë matë bukra, për ditë pastres, për ditë të cilat ne na bani kërënar, kur jo mësoni, kur jo studioni, kur jo punoni, dhe kur jo i jetë një kësoj shëshni pozitivitet.